Shikues të ABC-s, ju përshëndes të gjithëve, jemi bashkë në këtë edicion informativ për të parë zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Të gjithë e njohin historinë e turkut Faruk Fati Ozer, i cili mashtroi qindra mijëra turq, të cilët investuan paratë e tyre në monedhën virtuale turke. Pasi ai mori sasitë e parave të cilët qytetarët turq investuan, ai u arratis dhe u fshe për disa muaj në Shqipëri, por është vënë në pranga nga policia. Ne do të lidhim këtë çast me kolegun Aldo Kozare, i cili do të ndajmë më tepër detaje rreth këtij operacioni të policisë që vuri në pranga turkun Faruk Fati Ozer. Aldo, të përshëndes. Aldo, mirëdita. Atyre, ku është arrestuar shtetasi turk dhe në shoqërinë e kujt ishte në momentin që u arrestua nga policia? Në fakt, shtetasi turk Fati Ozer i shumë kërkuari i drejtisë turke, për shkak se ka mashtruar rreth 400.000 persona. Të paktën nga të dhënat që drejtoria e policisë së Elbasanit apo prokuroria e përgjithshme nëpërmjet së cilës janë vënë në komunikim dy organe të ligjbatuese, asaj shqiptare, pra prokuroria shqiptare dhe prokuroria turke, nëpërmjet dosjes së mbërritur në Shqipëri, bën me dije se rreth 400.000 persona janë mashtruar si pasojë e metodave të përdorura nga ky person, por dhe nga motra e tij, e cila bashkë me këtë Fatiun kanë ngritur një skemë e cila nëpërmjet së cilës kanë mashtruar rreth 400.000 persona kryesisht në Stamboll, Ankara, por dhe në vende të tjera rreth Stambollit. Në fakt, operacioni për kapjen e tij, Fabiola, ka nisur që në orët e para të ditës së djeshme, ku një grup i përbërë nga rreth 7 antarë të skuadrës operacionale të drejtorisë vendore të policisë qarkut të Elbasanit, në koordinimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Elbasan, kanë konstatuar disa ditë më parë nga informacionet e marra në rrugë operative se kishin të bonin me një person të shumë kërkuar të drejtësisë turke. Bëhej fjalë nga të dhënat për Fati Ozer, i cili në datën 18 prill 2021 mendohet të ketë hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit e më pas për disa ditë ka qëndruar në Tiranë. Ka mundur të hyjë në Shqipëri nëpërmjet pikës kufitare të aeroportit sepse deri në atë periudhë nuk ka qenë i shpallur në kërkim ndërkombëtar, madje edhe kombëtar në Turqi. Vetëm pasi ka hyrë në territorin shqiptar, ky shtetas është shpallur në kërkim ndërkombëtar, ndërsa ka arritur ti marë të gjithë dokumentacionin, motrës së ti, shtetases Serat Ozer, e cila ka qënë bashk aksionere me dvëllan, i cili mendohet që në teritorin e Republikës së Shqipëris të ketë hyrë, jo vetëm me një sasi të madhe dokumentash të personave të cilët kanë marë, të cilët kanë pasur mardhënje me këto dy shtetas, motrë dhe vla, por nga ana tjetër, kanë pasur dhe një sasi, dyshohet kanë pasur dhe një sasi të konsiderueshme parash në përmjet kartave të bankës. Gjithsesi, ka hyrë në Tiran nga aeroporti Rinasit e më pas për disa dit ka qëndruar në Tiran. Në momentin që agent të drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit apo drejtorisë të Tiranës kanë saksuar vendodhjen e tij, ky person nuk ka qenë, pra nuk është gjetur pikërisht në vendin ku kishin marë informacion agentët e drejtorisë së përgjithshme të policisë së skuadrës operacionale. Dyshohet që rreth datës pas datës 18 prill kur ka hyrë në Shqipëri për pak ditë ka qëndruar në Tiranë, ka lëvizur në qytetin e Durrësit, kur është njohur edhe me një shtetas tjetër shqiptar i cili është bashkarrestuar me këtë shtetas. Ditën e djeshme, operacioni i policisë e Elbasanit është finalizuar. Kjo falë përgjimit pre afro 2 javësh, kur policia Elbasanit, grupi i skuadrës operacionale në ndretimin e drejtuesve të policisë e qarkut, por dhe prokurisë Elbasanit, të cilët kanë vënë në përgjim, kanë mundur të gjenë kontakti këti personi, në përmjet shqetasit që e shoqëron të atë, dhe rreth 12-13 ditë, ky person ka qënë në përgjim nga ana e strukturave të policisë dhe prokurorisë Elbasanit apo agjensive ligjbatuese. Aldo, kush ishte ky person që e shoqëronte turkun?
Nga të dhënat është, ne kemi thënë, është një qytetar nga Durrësi, për momentin unë nuk i kam të dhënat, ne kemi për gjithë teleshikuesit në webin tonë, nuk i kam updetuar dhe për shkak të shpejtësisë të lajmit dhe për shkak të volumit të tij, unë nuk e kam shënuar këtu në të momente. Megjithatë, për të rikthyer tek momenti i arrestimit të këtij personi, është arrestuar, fillimisht ka qëndruar në Vlorë, Fabiola, dhe nga Vlora ka qenë në mbikëqyrje, më pas finalizimi për të prangosur ky person është bërë në një plazh privat në Himar, midis zonës Himarës, qytetit Himarës dhe zonës Sialës, do dy plazhe që ndodhen relativisht pranë njëri tjetrit, pranë prej detit të mrekullueshëm të Jonit në bashkinë e Vlorës, Fabiola. Ndërkohë, Aldo, thuhej, të paktën nga informacionet që dolën përgjatë gjithë kësaj periudhe që Turku fshi në Shqipëri, që ishte mbajtur në mbrojtje ose në ruajtje nga grupet kriminale në Shqipëri. Është e vërtet kjo? Nga të dhënat që unë disponoj në qytetin e Elbasanit dhe nga ato çfarë në fakt ABC ekskluzivisht ka raportuar për gjithë teleshikuesit dhe ndjekësit e saj në abcnews.al, më rezulton se ka pasur suportin e një qytetari nga Durrësi, i cili dyshohet të ketë bashkëpunuar dhe më herët me këtë person, duke kryer disa vizita në Turqi, nëpërmjet të cilave kanë krijuar besueshmëri dhe një komunikim të përditshëm, çka e ka bërë të besueshëm, të marrëdhënie dhe për gjetur shtre në Republikën e Shqipërisë, fillimisht në Tiranë e më pas në qytetin e Elbasanit. Nga të dhënat që unë kam arritur të mbledh deri në këtë momente, më rezulton se në qytetin e Elbasanit ky njeri dilte nga banesa vetëm sa herë shtetasi nga Durrësi i arrestuar bashkë me të si person që i ka dhënë dim personit të shpallur kërkim nga ana e Turqisë, i ka dhënë dim dhe në të gjitha rastet kur lëviste të paktën nga të dhënat që ka skuadra operacionale në drejtorinë e policisë së Elbasanit dhe prokuroria e këtij qyteti, rezulton që ky person i shërbente sa herë ky kishte nevojë për të lëvizur nga aty deri në zonën ku është arrestuar ditën e djeshme. Fabiola, për të shtuar diçka tjetër? Po, Aldo. Ai ka jetuar në lagjen 5 Maj, një lagje që njihet ndryshe si ngjarje që ka pasur ngjarje të rënda, por që në fakt, në të dhënat që un kam, në këtë lagje me çfarë kam pyetur rreth 2 orë më parë kur ne kemi raportuar të lajm ekskluziv, më kanë konfirmuar se këtë person nuk e kishin parë të lëviste në këtë lagje, çka konfirmon deri tani, me të dhënat që ne kemi dhe kemi ballafaquar me ato çfarë ne kemi aktualisht për këtë person, se ky person dilte i kamufluar me kapele, me mjekër, pra nuk ngjasonte fare me fotografinë që autoritetet e zbatimit ligjit në Shqipëri kishin me këtë, por referuar njohjes që ka pasur me personin nga Durrësi, nëpërmjet cilit është kryer dhe identifikimi apo gjurmimi i telefonit këtij, këtë fundit është bërë i mundur finalizimi i këtij operacioni. Ndërkohë, Aldo, veç personit nga Durrësi, i cili me sa duket e ka ndihmuar që të fshihej, por edhe nga ana tjetër e të lëvizte lirshëm në vendin tonë, për aq kohë sa i ka lëvizur në disa qytete dhe së fundmi ka shkuar edhe për pushime në jug të Shqipërisë. Personat e tjerë me të cilët ai shoqëroi në Himar janë shqiptar? Nga të dhënat paraprake janë shqiptar, janë qytetarë të cilët nga të dhënat që ka policia nuk kanë pasur DNA, të paktën kështu është raportuar deri në këto momente. Vetë shtetasi turk ishte i maskuar apo jo në momentin e arrestimit? Pra vijonte të maskohej? Kanë qenë duke bërë plazh në bregdetin e jugut, i maskuar nuk mund të quhej, por vazhdonte të kishte një paraqitje me mjekër, ndoshta me kapele, dhe kjo e ka vështirësuar në një farë mënyre punën e agjentëve të cilët merreshin prej rraf afro 10 ditësh duke ndjekur komba këmbës këtë shtetas, pra fati o zer, i shkëputuari i drejtësis turke. Policia ka mundur të gjej banesën kur shtetasit turk qëndronte, strehohej në mënyrë që të gjej ndoshta edhe dokumenta apo prova materiale për akuzat që janë mbetur ndaj tij. Edhe në këto momente që në flasim, operacioni për të hedhur më shumë dritë përsa i përket arrestimit të këtyre dy shtetasve, vion dhe nga të dhënat që kam deri në këto momente, në momentin e arrestimit të personi dhe personit tjetër,
është nipi Armando Dukës për të konfirmuar dhe për të korrigjuar atë çfarë në fakt un kam raportuar deri këto momente, më rezulton se në momentin e arrestimit i është sekuestruar një shumë konsiderueshme parash, e cila mbahej nga këto dy shtetas, shtetasi turk dhe personi tjetër nga qyteti Durrësit, i cili edhe më parë ka qenë i arrestuar nga drejtësia shqiptare për disa akuza, jo të rënda, por që dyshohej dhe ishte raportuar në të gjithë indicjet që kishte policia shqiptare dhe policia elbasanit, në të gjitha indicjet që kishte se shoqërohej nga ky person. Dhe e përsëris se ka qenë ky person i cili ka çuar në identifikimin dhe gjurmimin që policia dhe prokuroria elbasanit kanë bërë deri në momentin e arrestimit të shumë kërkuari turk, i cili deri në këto momente, deri pak orësh më parë, vijonte të bënte një jetë qetë në qytetin e Elbasanit, jo më larg se 200 metra nga drejtoria vendore e policisë së qarkut. E qartë, Aldo, unë të falenderoj për të gjitha informacionet në fakt që solli, qoftë për historikun e shtetasit turk, por edhe për operacionin e policisë shqiptare për ta vënë atë në pranga. Faleminderit, Aldo. Faleminderit juve.